Mas! Me lësho! Jo, ti nuk e di se çfarë po bën. Me lësho! Me dëgjo këtu. Kjo letër po të trazon mendimet. Ne po e humbasim duelin. Nuk arrin ta kuptosh. Më beso. Është vetëm mënyrë, Yugi. Ne duhet ta bëjmë këtë gjë. Dhe tani me lësho. Tani unë aktivizoj bullën e Orikalkos. Çfarë bëra kështu? Punë paq me faraon, e dija që e kishe brenda vetes. Tani të shohim se çfarë do të zbuloj Orikalkoja për ju. Jeni mirë apo jeni keq? Më thoni pra, si ndiheni?